Përshëndetje të dashur miq, partner, bashkëpunëtor. Ju kërkoj ndjesë për këtë vonesë për shkak se përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale nuk po na bashkohen dot për arsye teknike, ende po tentojnë që të bashkohen dhe të shpresojmë. Së pari unë dëshiroj t'ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë aktivitet, gjatë të cilit do të prezantohet një nga iniciativat e ADRF-s në Shqipëri në bashkëpunim me organizata nga vende partnere. Së dyti dëshiroj që të hap këtë aktivitet duke theksuar rëndësinë e barazisë paraligjit për personat me aftësitë kufizuara. Neni 12 i Konventës për të drejtat e personave me aftësitë kufizuara flet pikërisht për barazinë paraligjit për të gjithë kategoritë e personave me aftësi të kufizuara dhe pikërisht ky nen ndryshon në rëndësishmë mënyrën e të menduarit mbi konceptin e barazisë paraligjit dhe i jep mundësi të gjithë personave me aftësi kufizuara të marrin vendime të pavarura, të marrin të gjithë mbështetjen e nevojshme me qëllim që të marrin këto vendime. Ndryshimet, konceptet e reja që sjell Konventa për të drejtat e personave me aftësi kufizuara në lidhje me ushtrimin e zotësisë juridike për të vepruar, po udhëheqin reforma në shumë shtete të Bashkimit Evropian. Me hyrjen në fuqi të kësaj konvente, çështja e zotësisë juridike për të vepruar është një çështje që duhet të rikonsiderohet dhe rinterpretohet në frymën e saj. Qeveria shqiptare ka përfshirë deri diku në kuadrin ligjor konceptin e vendimarrjes së mbështetur, por përsëri ka shumë nevojë që të ketë ndërhyrje edhe më të thella dhe për më tepër është e nevojshme marrja e modeleve pozitive, shkëmbimi i eksperiencave me vendet e tjera të rajonit dhe me organizata të tjera partnere të cilat janë të fokusuara në këtë drejtim. Pikërisht për këtë arsye, ADRF në partneritet me Federatën Kombëtare të Shoqatave të Personave me Aftësi Kufizuara Fizike, apo MEOSH në Hungari, Shoqatën KUIP në Republikën Çeke dhe Institutin për Jetesën e Pavarur në Poloni, janë përfshirë në këtë iniciativë së bashku në suazën e projektit Rjeti për njohje të barabartë paraligjit të personave me aftësi kufizuara në Shqipëri, Republikën Çeke, Hungari dhe Poloni. Është një projekt i cili bashkëfinancohet nga qeveria e Çekisë, Hungarisë, Polonisë dhe Slovakisë përmes granteve Vishegrad nga Fondi Ndërkombëtar i Vishegrad dhe projekti synon pikërisht të rrisë pjesëmarrjen në organizata të shoqërisë civile, personave me aftësi kufizuara në veprimet avokuese, angazhimin në ndryshime dhe përmirësime të kuadrit ligjor apo të politikave të domosdoshme për të siguruar zbatimin e Konventës për të drejtat e personave me aftësi kufizuara dhe pikërisht disa nga neneve të kësaj konvente, nenit 5, që në mënyrë specifike lidhet me diskriminimin, nenin 12, njohja barabartë paraligjit dhe nenin 19, jetesa e pavarur. Unë do ju falenderoja që sot jeni bashkuar në këtë prezantim. Do të kisha nderin të jepja fjalën përfaqësuesit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, por për shkak se ende po tenton të na bashkohet, do t'ia kaloj fjalën zotit Darian Konomi, është i deleguar i Komisionerit për Mbrojtjen për të Drejtat e Diskriminimit. Faleminderit Darian. Përshëndetje, dua që të përshëndes të konferencë shqip flasën. Po, shqip. Edhe në emër të komisionerit zotit Gajda, i cili kishte të pamundur të ishte, unë do thoja që barazia paraligjit dhe mos diskriminimi është një sfidë e madhe për gjithë botën, edhe për Shqipërinë. Ne nuk kemi akoma atë zotësinë juridike për të vepruar dhe aty ne mendojmë që duhet ketë përmirësime ligjore. Sot konventa parashikon jetesën e pavarur. Jetesa e pavarur do të thotë që edhe vendimarrja të jetë e pavarur. Në Shqipëri ka hapa, jo aq sa duhet, por ka hapa, ka projekte të cilat merren me jetesën e pavarur. Unë do doja të sjell dy raste që KMD-ja, Komisioneri për Mbrojtje nga Diskriminimi,
ka zgjidhur me bashkëpunimin e shoqatave që është hemofilia, sepse kur flasim për jetesë të pavarur, flasim dhe për shërbime, pra konventa na jep të drejtën edhe të shërbimeve, duhet shumë, unë mendoj që nuk është bërë aq sa duhet, por hapa përpara ka vetë fakti që sot në legjislacionin shqiptar parashikohet jetesa e pavarur dhe është futur si nocion, është një hap pozitiv, mbetet shumë për të bërë. Pra do mbetesha në dy raste pozitive që komisioneri ka zgjidhur, është rasti i hemofilisë, të cilët tani personat që vuajnë nga hemofilia e marrin shërbimin në shtëpitë e tyre dhe në spitalet rajonale. Deri para disa kohësh kjo ndodhte vetëm tek Nën Tereza, dhe do ndalesha diçka që është thelbësore të konventave, që për mua lidhet me aksesueshmërinë tek ajo që ne zgjidhëm në bashkëpunim me shoqatën së bashku, me përshtatshmërinë e zyrave të aleatit për personat me aftësi kufizuare, të cilët ishin të pa aksesueshme. Ne arritëm një akord me ta që personat me aftësi kufizuara që e kanë të pamundur pajisjen me letra me mjete identifikimi të marrin një shërbim aty ku është e përshtatshëm. Ne kemi dhe disa rekomandime sa i përket aftësisë së kufizuar. Kemi theksuar ngritjen e një institucioni të posaçëm për personat me aftësi kufizuar që kanë probleme të shëndetit mendor dhe që janë pjesë e skemës, pra marrin shërbime nga institucionet shtetërore. Kemi thënë që është shumë e nevojshme që përshtatshmëria të ekzistojë në çdo ambient ku ofrohen shërbime edhe të pushtetit lokal për personat me aftësi kufizuar. Është një gjë që unë si aktivist që jam rritur nga ADRF-ja e di që kemi 10 vjet që po luftojmë, por tashmë është një rekomandim zyrtar i institucionit përkatës për planin kombëtar të veprimit. Vendosja e mësuesve ndihmës, sepse jetesa e pavarur, okay, por që t'jemi dhe t'jetojmë të pavarur, unë e lidha të me çështjen ekonomike dhe me aftësimin për tregun e punës. ADRF-ja është një pionier në këtë pikë, sepse ka vite që punson persona me aftësi kufizuar, jam dhe unë vetë një njeri që jam trajnuar nga ADRF-ja dhe e shikojmë dhe si institucion zhvillimin ekonomik për personat me aftësi kufizuar si një mjet i përfshirjes së tyre në çështjet, domethënë sociale, duhet jenë pavarur ekonomikisht, dhe kjo nis nga arsimi. Ne kemi zgjidhur disa raste me mësuesin e ndihmës dhe punësimi, e thash që to lidhen të dyja, sepse nëse unë nuk kam një arsim përkatës apo një arsim profesional, është pastaj një utopi që të flas për punësim. Do doja, duke mbyllur atë mos ju lodh shumë, të them që lëvizja e ingranazheve nuk është çështje vetëm e institucioneve shtetërore apo institucionit të komisionerit për mbrojtjen nga diskriminimi, por është një bashkëpunim që duhet kemi të gjithë faktorët. Dhe unë do thoja që ajo që ka bërë ADRF-ja apo shoqata së bashku që kanë ardhur dhe kanë bashkëpunuar me institucionin e komisionerit për mbrojtje nga diskriminimi është rruga që ne të gjithë duhet ndjekim për të krijuar një shoqëri gjithëpërfshirëse dhe pa diskriminim. Unë do ftoja shoqatat që në rastet kur ka gjëra që janë thelbësore të përdorin institucionin e komisionerit dhe ta bëjnë atë bashkë. Ligji i ri për mbrojtjen nga diskriminimi jep të drejtën shumë shoqatave që të bashkohen bashkë në një ankesë dhe shumë individëve që të bashkohen bashkë në një ankesë. Të shajmë institucionet shtetërore apo të ofendojmë ato është një gjë fare e lehtë, por ne duhet provojmë që t'i përdorim ato, duhet provojmë të trokasim të to, dhe atë që ka bërë ADRF-ja dhe së bashku është shembulli që duhet ndjekur. Së fundi, do doja ta përshëndes të aktivitetet dhe për faktin se përfshin faktorë nga vendet të tjera të Evropës, si Polonia apo Republika Çeke, dhe kjo për ne, ky shkëmbim eksperiencë mund të sjellë shumë të mira. Ne duhet ecim me hapin e kohës, globalizmi na sjell afër, dhe ne duhet të ecim me hapin e kohës duke shkëmbyer eksperiencat, duke marrë, po pse jo dhe duke dhënë praktika të mira. Faleminderit.
Darian, faleminderit për prezantimin tuaj dhe për gatishmërinë që institucioni juaj ka për të bashkëpunuar me organizata shoqërisë civile për të ngritur çështje dhe për të zgjidhur dhe për të orientuar çështje. Ashtu si ADRF dhe së bashku janë shumë organizata të cilat punojnë për personat me aftësi të kufizuar, të personave me aftësi të kufizuar në Shqipëri, të cilat përpiqen të vënë apo të vënë nga një gur në atë kalan e madhe të cilën gjithë bashkë duhet të përfshihemi, të ndërtojmë për të siguruar gjithë përfshirjen e personave me aftësi të kufizuara në të gjitha drejtimet. Kështu që kemi punuar shumë të gjithë së bashku, do të vazhdojmë të përpiqemi për të arritur ndryshime qoftë edhe të vogla, të cilat gradualisht mund të sjellin ndikim dhe mund të impaktojnë në jetën e personave me aftësi të kufizuara. Unë do të thoja që pavarësisht sepse Ministria na ndihjon, por vetëm nuk na bashkohet dot për çështje teknike, në fillim të tetorit ne do të organizojmë në të 4 vendet ku po zbatohet projekti trojeza më të detajuara ku në thellësi do të diskutojmë mbi ndërhyrjet ligjore të duhura për të realizuar konceptin e vendimarrjes së mbështetur edhe në Shqipëri. Kështu që do të kemi mundësi që të ulemi me përfaqësuesit e ministrive për të diskutuar më në thellësi dhe për të ndërmarrë pastaj hapa konkrete drejt zbatimit. Në këtë moment kam kënaqësinë të jap fjalën ekspertëve të cilët nga 4 vendet kanë punuar për të bërë një analizë ligjore të secilit vend respektiv për sa i përket aplikimit të konceptit të vendimarrjes së mbështetur, sfidave, praktikave pozitive dhe çfarë hapash duhet të ndërmarrin në të ardhmen për të aplikuar në kuadrin ligjor të vendeve përkatëse. Kam kënaqësinë të jap fjalën zonjës Magdalena Koçejko nga Instituti për Jetesë të Pavarur në Poloni. Faleminderit Magdalena, fjala është për ju. Thank you very much. Just give me 1 second to share my screen with you to show you the presentation. Just a second. For all participants, please go to the French channel. Për gjithë pjesëmarrësit, kaloni te kanali frëngjisht sepse gjua shqipe do të filloj përkthimi nga anglishtja në gjuhën shqipe. Dhe meqense gjua shqipe nuk njihet nga webinari, nuk është si opsion i mundshëm, kaloni te frëngjishtja. Okay. E keni në fund? Can I start? E keni të shiriti në fund ku janë chat dhe gjithë të opsionet. Po, Magdalena mund të vazhdosh. Më falë për ndërhyrjen. Okay, thank you very much for the invitation. My name is Magdalena Koçejko. I'm an expert on disability policy from Institute for Independent Living in Poland. Institute for Independent Living is the first Polish think tank on disability policy with focus on independent living. I would like to tell you a little bit about the situation of persons with disabilities in Poland, with focus on equal recognition before the law, but also I will tell you a little bit about CRPD implementation in Poland and about our main programs and strategies in disability policy. I hope it's going to be interesting for you. But I have to tell you at the beginning that we do not really have any action to make supported decision making really happening, and I'm going to tell you a little bit about it. So first, some general information. In Poland, which is quite a big country, we have 4.7 million people of disabilities.
Almost 100,000 of them is still living in big institutions, mostly social care homes. Almost more than, not almost, but more than 100,000 of them is incapacitated. I will tell you about it a little bit more later. Poland ratified CRPD in 2012, but with the exception of a rational protocol, and there is no there's no attempt to sign the rational protocol. Poland wants to stay that way. CRPD is not in the center of disability policy in Poland, but it's used widely by DPOs, but also by the Office of Ombudsman to promote disability rights. There are some examples of the legal acts and strategic documents that have CRPD in the center, but most of the policies is still rooted in the medical model. On September 2018, Poland received the first concluding observation from the UN CRPD committee. I was one of the co-author of the shadow report, so it was really interesting to be in this process, but the conclusion was not very good for us. First of all, there was some good practices and some achievements that the committee said that it is positive. They mentioned Accessibility Plus program, and I'm going to tell you about this program because I think this is really something that can be seen as a good practice. There were also some positive comments about electoral law that allows people with different disabilities to vote by themselves or by proxy. And also the law about access to higher education that allows students with disability to have access to assistance. But the concluding observation was mostly focusing on many areas of concerns, and the main areas was Article 19, the right to independent living, and Article 6, the situation of girls and women with disabilities. Concluding observations were never translated into Polish, and there was, in my opinion, there was no debate about it, even amongst the disability rights movement in Poland. The main programs and strategies we have almost have, because it's still under construction, a national strategy on persons with disabilities, and the strategy recognizes the right to equal recognition before the law and also have CRPD in the center, which is a huge achievement, but the strategy is still in the consultation, so we will see how the implementation is going to look. There are a few priorities in the strategy, and there is independent living, but also accessibility, education, work and employment, social protection, health, awareness raising and coordination. The government is going to use European Union money to support implementation of the strategy. There are also some areas of I can say a big holes in the strategy, because there is no recognition of situation of women and girls with disabilities, and also there is no recognition of the problem of violence against persons with disabilities. The one good examples of program that we have in Poland, and I think that this is something unique in Europe, is Accessibility Plus program. It's a very big and comprehensive governmental program, which main goal to increase accessibility in all areas of public life. It is focusing on accessibility in architecture, but also transport, education, digitalization, health and culture. There is also separate priority about coordination. What is very important about this program, that it's really mainstreaming accessibility, because it's not focusing on disability. The definition of people with special needs in this program is very broad.
and includes also older people, also people with small children, also people with big luggage. So it's and also small children, people having that are having any communication problems, any mobility problems, all kind of special needs. And it's really good because it's changed the focus and make the accessibility really a mainstream topic. There's also really good legislation on accessibility. We have 3 different legal acts on accessibility. First is about ensuring accessibility of the person with special needs that defines obligation of public entities. The second one is about sign language and the other means of communication in public institutions. And this one is quite old. It has almost 10 years now, and it's really working. And the third one is about ensuring digital accessibility of website and mobile application of public institutions. It's quite new law, but it's working for now. This is the accessibility plus is some good examples, but now I'm going to tell you a little bit about the main areas of concern, what it's not working in Poland. And I would like to tell you a little bit about discrimination. There are still, of course, many discriminatory practices, mostly according to people with intellectual disabilities and psychosocial disabilities. There is this law that people with intellectual disabilities and sometimes also with psychosocial disabilities are not allowed to get married, and they need permission to do that. If they are incapacitated, they are not allowed to get married at all. So this is really bad example of law. This is really discriminatory, but Poland has no will to change that. Another discriminatory practice is that person with disability, when person with disability want to go to work, they need permission from the doctor, and sometimes, and sometimes even quite very often, it's not they do not get it because of some prejudices and stereotypes, and they can't go to work. So this is also discriminatory practice, quite unfortunately quite popular. But the main problem is incapacitation. Incapacitation is depriving people of legal capacity. They need a legal guardian, and they do not, and they can't make decisions by themselves. In Poland, more than 100,000 of people is incapacitated. Only a few of them partially incapacitated, which means that they can have some control over their lives. There are many bad practices here. It's really hard to find if the reason for incapacitation is still existing. When somebody is incapacitated, it probably it's for forever. Sometimes it's like one legal guardian for even 10, 20, or even in some extreme cases 50 persons with disabilities. So it's really, really bad. And also the incapacitation law, it's very easy to implement for the judges, but also for the carers of people with disabilities. And there is this pattern that it's easy, that it's the easy solution to do that. So so it's really hard to change the law because many people, many actors of the policy is against that. But this is really, really discriminatory practice. About independent living, as I said at the beginning, we have almost 100,000 people still living in official social care homes. I said almost because we do not really have the statistics. There are just some
this is what the NGOs in Poland said, that this is almost 100,000 of people, but it's really hard to get the exact numbers. We have 800 official social care homes, but it's worth to mention that we also have some illegal social care homes. This is really bad practice, and the government, local and national, have no control in that case. But what is really bad, that the institutions in Poland are quite big. An average number of persons living in one institution is more than 100. So it's really not good. Of course, we have some solutions for ensuring the right to independent living, and to include people with disabilities in local communities. We have some programs for supported housing development and also for personal assistance, but it's mostly project-based and financed by European Union money. This is also a really big problem, that many of the solutions is project-based. We have also country-wise crisis in psychiatry, especially in psychiatry for children and adolescents. There is right now in Poland, there is no single bed left in psychiatric hospitals for children and adolescents, but at the same time, it's very hard to have access to psychologists or psychiatrists. So this is really something we have to focus on, but there is some debate in the government to do that, but no action was undertaken by now. As I told you at the beginning, the worst situation is of people with intellectual disabilities and psychosocial disabilities. Court procedures are inaccessible, unclear. There is really hard to take independent action. There is a lot of prejudices and stereotypes. There's only one situation when Article 12 was actually used in the court, but without any success. Also, the situation of people with the experience of living in a psychiatric hospital, it's really difficult. The law is focusing on isolation, not on ensuring the right to independence, or trying to I don't know, protect that how to say it, to mental health protection. Yeah. And what are the recommendations? Of course, supported decision-making mechanism is like the biggest of recommendation, but it's not happening in Poland. I think it's my personal opinion that for now it's just a concept, and nobody's really talking about any concrete solutions, how to do that, even amongst the NGOs. We are now really focusing on accessibility, and it's like all the other areas of disability policy are not in the center. Also, of course, there is a recommendation to abolish provisions preventing persons with disabilities from getting married. Moving away from some changes in terminology. We still have in the legal terminology definitions like mental retardation or incapacity for work. So definitely we should change that. But there is also very few discussion about it. Right now it's really good because the Ministry on Disability in Poland is it's for the first time a person with disability. So probably he will take some actions, and maybe there will be some changes, but we will see about that. What else? Of course, the institutionalization. It's really a big recommendation. We do not have a DI strategy in Poland, but there is some working groups working on that. We will see if it's going to happen, or is it for real or not.
but for now, this is something that we should focus on for sure. And there is also no recognition, no comprehensive recognition, I can say, of intersectional discrimination, especially regarding to women and girls with disabilities and LGBT people. And the last recommendation is creating a system of round-the-clock community support for persons with psychosocial disabilities, which are currently in the hospitals because of the lack of the support. This is like because there is no support, they are going back to the hospitals. So it's something really bad. And that's all for now. If you have any question, I will, of course, answer them. I hope it was interesting for you. Thank you. Blerta, mundem vetëm një koment që ka të bëjë me problematikat përbashkëta që pam dhe situata atje është më e ndërlikuar se i përket terminologjisë në Shqipëri, të paktën sot nuk kemi ligj që ndalon personat me aftësi kufizuar intelektuale të martohen. Dhe ajo që unë mbaj si specialist monitorimi dhe raportimi është që ai accommodation plus do bërë që kishim vënë prioritete, ajo është diçka që duhet bërë e themi prej vitesh, që ka disa gjëra siç janë transporti publik apo infrastruktura që lejon personat që të hyjnë në tregun e punës apo dalin nga shtëpia që janë prioritare. Ato duhet të shkojmë me prioritet edhe këtu. Kemi thënë që në të gjitha godinat në djerin tonë ka dhe një urdhër brendshëm të Ministrisë së Infrastrukturës, presim se do bëhet, por duhet prioritizojmë edhe ne objektivat, kaq për momentin. Falenderoj Magdalenën për prezantimin që bëri dhe për eksperiencat që solli. Me qenë se agenda jo ndryshoj paksa, kam kënaqësinë të jap fjalën zonjës Bardylka Kospiri, zëvendës ministre nga Ministria e Shëndetësisë dhe e Mirëqenies Sociale, e cila është dhe Ministria lider në hapa që duhet të ndërmarrë për zbatimin e Konventës për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Zonja Kospiri. Faleminderit Blerta, përshëndetje të gjithë pjesëmarrësve, mësues nga institucionet, shoqëria civile, në mënyrë të veçantë edhe miq nga rajoni. Do të përgëzoj gjithashtu edhe ADRF, organizimin dhe përgatitjen e raportit përfaqësimit, rezultatet e të cilit çojnë rekomandime konkrete, komisione të mëtejshme në aspektin ligjor dhe administrativ. Shqipëria ka ratifikuar konventin për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara, në vitin 2012, Parlamenti Shqiptar ka ratifikuar një ligj të veçantë, në vitin 2013, marsin e 13, të prezentuar pranë Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Rëndësia e konventit, siç të gjithë e dinë, qëndron në faktin se ndryshoi shtetet ekzistuese të cilat linin barën e aftësisë të personave me aftësi të kufizuara dhe që vendosi konventet që vendosi fokusin tek shoqëria dhe tek barrierat që kjo shoqëri vendos për personat me aftësi të kufizuara. Për ratifikuar konventin, natyrisht shteti shqiptar poi përgjegjësinë transpozuar detyrimet e konventit në legjislacionin shqiptar. Duhet hapa të rëndësishme nga qeveria shqiptare për të mbushur detyrimet e saj sipas konventit. Veçoja në arritjen në të miratë të kësaj periudhe pas një ratifikimi të konventit, që është arritimi i ligjit për drejtësinë dhe aktës së shpejtë të personave me aftësi të kufizuara, miratuar në vitin 2014, dhe tani kombëtare të fundit për personat me aftësi të kufizuara. Për personat me aftësi të kufizuara. Në 2016-2018, i cili është në proces të shkrimit dhe aktimit për një periudhë të mëtejshme 2020-2023. Blerta, nuk dëgjohet, zëvendës ministre. Darian po komunikoj.
por I lidhem sërish, dëgjojmë më mirë? Po. Atëherë, si detyrimi I ligjit, siç thash, për përfshirjen dhe aksesueshmërinë për personat të kufizuar, janë hartuar disa akte nënligjore, siç është ai në lidhje me ngritjen dhe funksionimin e Këshillit Kombëtar të Aksesueshmërisë, detyrimet për statistikave, shërbimet e ndihmësit personal. Një nga fushat në të cilat kërkohet mbështetje për përshtatje të legjislacionit, sipas edhe detyrimeve të konventit, është njohja e barabartë para ligjit e personave me akses të kufizuar. Ligji për përfshirjen dhe aksesueshmërinë për personat me akses të kufizuar është I vetmi ligj I cili përmban parashikime pothuajse në përputhje me modelin e vendimarrjes së mbështetur të propozuar nga konventa. Ky ligj përbën bazën e krijimit të mundësive të para për të realizuar vendimarrjen e mbështetjes. Si detyrim I këtij ligji, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dizenjoi dhe ka në proces zbatimi reformën e vlerësimit të aftësisë kufizuar, sipas modelit bio-psikosocial, bazuar në kriteret e ICT-s. Reforma është në hapat e parë të zbatimit të Tiranës, e mëtej do të shtrihet në mënyrë graduale në të gjithë vendin. Veçantia e kësaj reforme, ndër të tjera, është fakti se në qendër të vlerësimit është komunikimi I drejtë për drejtë me personin me akses të kufizuar, I cili intervistohet dhe rezultatet e vlerësimit nxjerrin në pa edhe nivelin e aftësive të tij, sy të pengesave që ndikojnë në pavarësinë e aktivitetit të tij të përditshëm. Të gjitha këto ndikojnë në ngritjen e shërbimeve të domosdoshme në përputhje me nevojën. Për disa vitesh në Shqipëri diskutohet procesi, format e deinstitucionalizimit dhe jetesa në komunitet e personave me akses të kufizuar. Një hap pozitiv është fakti që në ligjin e ri kundër diskriminimit, në rastin që Dariani është prezent si përfaqësues I Komisionerit të Mbrojtjes nga Diskriminimi, pra është bërë një proces I plot për të diskutuar ligjin e kundër diskriminimit, dhe aty janë përfshirë si shumë rrallë ka ndodhur të gjitha rekomandimet e shoqërisë civile, ligji tashmë po shkon drejt njëjtësimit të parlamentit. Një tjetër hap pozitiv është bërë dhe po finalizohet hartimi dhe miratimi I 2 akteve nënligjore në zbatim të ligjit për përfshirjen dhe aksesueshmërinë dhe specifikisht është proces finalizim për hartimin draft VPM-ja për jetesën e pavarur dhe njëkohësisht draft VPM-ja për vendimarrjen e mbështetjes, me planifikimin që bën aktiviti do të miratohet në qeveri. Natyrisht, pasi kalojnë të gjitha procedurat e konsultimit që janë akoma të pafilluara. Por reforma, e cila nga një modeli kujdestarist ligjore në modelin e vendimarrjes së mbështetjes, mbat sfida të mëdha. Jemi të ndërgjegjshëm se përpjekjet e ndërmarrura nga qeveria në lidhje me barazimin para ligjit të personat me akses të kufizuar janë ende të pamjaftueshme. Siç thash, është një reformë që ka shumë sfida dhe do vëmendje shumë të madhe njëkohësisht edhe një angazhim të gjitha institucioneve. Megjithatë, vëmendja që gjithmonë është në rritje lidhur me çështjet e aftësisë kufizuar, që është reflektuar edhe në proceset e hartimit të legjislacionit të ri apo përmirësimeve të legjislacioneve ekzistuese, vëmendja që ka marrë çështja e aftësisë kufizuar në të gjitha këto ligje që ndryshojnë, na bën të besojmë dhe të shpresojmë që do të ecim me hapa më të shpejt lidhur me çështjet e aftësisë kufizuar që na diktojnë për zgjidhjen e konventit, por njëkohësisht edhe në të fushë shumë specifike që ka të bëjë me barazimin ligjor të personave me aftësi të kufizuar. Edhe pse nuk doja ta përsërisja, por nuk doja ta ndalesha edhe në mënyrë të veçantë, edhe pse në shumë legjislacione shumë bazë për sa I përket personave me aftësi të kufizuar, përfshirjet dhe integrimit të tyre, siç është ligji për ngritjen e punësimit, apo ligji legjislacion që është në proces dhe politikat janë proces në strategjitë e shëndetit dhe të ligjit të shëndetit parësor, apo ato që kanë të bëjnë me procesin edhe tashmë proces të ligjit të kodit zgjedhor, të gjitha kanë një vëmendje të shtuar lidhur me çështjet e aftësisë të kufizuar. Por siç thash edhe një herë, këto arritje edhe pse nuk janë ato që ne duam, edhe pse ne vazhdimisht në shoqëri të përkohë dhe vazhdimisht u angazhohen për të mbushur detyrimet që kanë, por në përputhje edhe me kërkesat që shoqëria civile sjell, kjo në këtë situatë na bën të besojmë, pak na rrit optimizmin që vërtet do të ndodhin ndryshime në vijim. Megjithatë, pa bashkëpunime të gjithë aktorëve,
nuk arrijen proceset që realizohen deri në fund dhe arritjet pozitive, sidomos në këtë temë që sot ju kemi bërë prezente në këtë konferencë, në këtë diskutim, që është nga fushat më delikate, për njëkohësisht me shumë sfida dhe që kërkojnë edhe një angazhim shumë më të madh, unë them që do të kemi rezultate edhe pse jo të menjëhershme, do të punojmë së bashku që të rrisim ritmin e ndryshimeve, ashtu siç modelet e sotme po prezantojnë, unë dëgjova me shumë kujdes edhe që dëgjoja nuk arrija të lidhesha edhe nga Polonia, që ju përshëndes se kanë qenë disa herë arritjet në Polonia kanë qenë disa herë modele edhe për ndryshimet që kemi bërë në disa administracione shqiptar. Jam e sigurt që vështirësi ka në çdo, megjithatë, këto eksperienca të sotme që po na vijnë të gatshme në kryes nga ky organizim që ADRF-ja dhe partnerët kanë organizuar, shpresoj do të na vijnë dhe për më tepër edhe studimi që është përgatitur, rekomandimet të cilit janë shumë konkret, do të nxjisë të shtyjë më tej zhvillimet në këtë fushë. Tantu do bëjnë të çojë një të veçantë edhe për donatorët që kanë mundësuar të kanë bërë këtë iniciativë, dhe siç është bërë në Tiranë, që janë bashkëfuqi ta drejtë të procesit integrues. Nuk do të vëjosh, që më tej unë do të lënë kësaj edhe çfarë gjithë studimi është bërë në detaje nga ekspertët që ADRF ka angazhuar dhe të mbajë së bashku në vazhdim. Institucioni është gjithmonë i hapur, vullneti politik është, por që ka nevojë të ndryshojë ritmin, unë të kam ndjesh unë dhe kolegët e mi që jemi të fushës, dhe ta bëjmë së bashku dhe do të raportojmë së bashku pastaj në kuadrin e veturimeve që kemi edhe për integrimin evropian. Unë të marrë ashtu. Faleminderit zonja Kosfiri për prezantimin tuaj, për bërjen prezente të nismave që ju keni ndërmarrë. Është vetëm fillimi i aplikimit të këtij koncepti në kuadrin ligjor shqiptar dhe së bashku kemi shumë punë përpara në drejtim jo vetëm të ndryshimeve, përmirësimeve ligjore, por edhe në drejtim të fuqizimit të kapaciteteve apo edhe në drejtim të aplikimit të praktikave pozitive nga shtetet partnere. Shumë faleminderit që na u bashkuat. Kam kënaqësinë t'jap fjalën. Një sekond vetëm, sepse është një pyetje që më vjen. Një koment kam unë shumë shkurt. Okej, vetëm të lutem shumë shkurt sepse ky formati i webinarit është i tillë që duket sikur diskriminon pjesën tjetër të pjesëmarrësve, po për fat të keq vetëm kështu ne mund të realizoni përkthimin. Nuk kishim asnjë mënyrë tjetër për ta. Në të vërtetë, unë besoj tek, është personale, besoj tek kjo reformë, por pyetja që më vjen nga dikush që është pjesëmarrës për sfovullën dot është pse akoma nuk janë hequr statuset e veçanta, sepse reforma vërtet bën vlerësimin në bazë të nevojave individuale, por personi që po më pyet i duket kontradiktore që s'janë hequr akoma statuset e veçanta. Pyetje me vend, në fakt, Darian, unë mendoj që kjo është një pyetje që ngelet e hapur për të diskutuar në takime të tjera që ju si institucion apo ne si shoqëri civile duhet të realizojmë me profesuesit, me politikbërësit në këtë drejtim. Kështu që nuk besoj që do të marrim përgjigjen tani për këtë pyetje, është një proces i gjatë që do vazhdojmë të lobojmë për ta bërë sa më të mirë dhe sa më të drejtë sistemin e vlerësimit në Shqipëri. Faleminderit, kam kënaqësinë t'jap fjalën zonjës Rosalia nga Federata Kombëtare e Organizatave të Personave me Aftësi të Kufizuara Fizike në Hungari apo me OSH. Rosalia, faleminderit, fjala është për ju. Thank you very much. And thank you for the invitation and having me here. Do you hear me? Flora? Do you hear me? Okay. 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 Yeah. Okay.
I'm sharing my. You are muted. Check your toggle. I'm muted or not? Okay. So thank you for having me here. And yeah, our organization in the National Organization for People with Physical Disability. And quickly, I will give you a state of play in Hungary, just a very short overview about the legislation, and then I will talk about in each articles of what this project is about. Hungary in numbers, we have almost 500,000 people who registered as person with disabilities in the last census in 2011, and that's 6.2% of the population. There was a bit decreasing in the numbers of persons with disabilities in Hungary due to the reform in the support system in around 2012, 2013. So that's one of the problem right now in the legislation, but it's much more about services and access to services. And also just the people who live with intellectual disability and autism, their numbers are increasing since 2011, and there was a microcensus in 2016. And the next census is happening next year, so we are looking forward to new numbers. This is the most accurate numbers we can find. We receive different numbers in different inquiries, but I will talk about it a bit later. So, and the general overview of the Hungarian legislation from the research I did is one of the fundamental law. We have the similar non-discrimination clause like guess all over in Central Europe, and the state has a positive the state has to ensure ensure to achieve equal opportunity and social inclusion. So they have a positive steps. And the Hungarian state has to make positive steps toward it. What is interesting, what was interesting in the research, that the interpretation of the fundamental law, the Constitutional Court, in one of its decisions, said that not all kind of discrimination is prohibited, just those who has a link to the field of constitutional fundamental rights. And they also have a detailed explanation about how to define what is unconstitutional, what is a discrimination against the Constitution. It has to have a link to fundamental rights and violation related fundamental rights. It should be arbitrary, and they also implement a multi-level test, and it's quite I guess it's very similar to other what other countries have. Another article in the fundamental rights, which is touched upon several times regarding equality, it's social security. We receive as organizations several times the response that the state doesn't have enough money to change a certain institution, a certain legislation, and this one, and the legal reasoning behind of this, that the social security is a state goal, it's not a fundamental right. So that's the framework we have to work in, legally speaking. I focused on two acts which appears horizontally in the Hungarian legislation. One is the Disability Act. It's a quite old one, and it has a definition of disability very similar to the one we have in CRPD, but still a bit a medical approach appears in this definition. But that's the definition. What all other institutions, like in the criminal courts, public, private criminal courts, or authorities in governmental authorities, local authorities uses. So that's why it has a key role. And also the equality appears in the Disability Act
with the expression that equal access to services, buildings, and information since 2008 in 1998. But it's a different from the accessibility what we can find in the CRPD convention. The other horizontal legislation, that's how I call it, horizontal legislation, is that it's the Equal Treatment Act. We have an authority, it's called Equal Treatment Authority, and they investigate alleged discrimination against local government, national governmental institution, and also against places which are open for public, like playgrounds. And they work with basically they worked with two types of discrimination, direct and indirect discrimination. And if you have an alleged discrimination, you have to show that you don't have to prove that it really happened with you, because the burden of proof is shifting. It's a quite good tool, according to my opinion. And that's why probably that they have a lot of cases with disabilities. In the last 15 years, I used their open websites. So it's not all their cases, but those they published on their website with anonymity. And they have more than 200 cases just with on the basis which dealt with discrimination on disability. And vast majority of these cases, 137, finished with agreements between the parties, and only 75 cases ended with this establishing the fact that there was a direct discrimination based on disability. Most of the parties who discriminated the people with persons with disabilities worked on works on the field of services. And as I read through the cases, I had the impression, but I don't have the correct number, that these services mainly transportation. And quickly, Article 5, equality and non-discrimination, one of the articles we are focusing on this project. I would like to just pop up the subparagraph 3, a reasonable accommodation, because our organization, the MEUS, sorry for the Hungarian pronunciation. So the MEUS trying to put more emphasis on this article. You may know in the CRPD, it's listed the reasonable accommodation. It means all necessary and appropriate modification and adjustment that cannot imposing disproportionate or undue burden, where it's needed a particular case to ensure the persons with disabilities to enjoy or exercise on equal basis with others all their fundamental rights and or their human rights and fundamental freedoms. So that's the definition, just for those who are not familiar with it. And in the Article 2, it also says that the lack or denial of reasonable accommodation, it's a form of discrimination. It's one, and with Article 5, subparagraph 3, it's one of the most revolutionary thing happened in the field of discrimination in the last years. I think that, although we have very few cases in Europe, in the CRPD committee has some, and we signed the optional protocol in not as like we signed the optional protocol of the CRPD, and the European Court of Human Rights also had a case on reasonable accommodation regarding housing, and which is very revolutionary because it's based on the right to property and the right to non-discrimination. And also in this Court of European Union using the reasonable accommodation in their in a way. It's not accessibility. I have to emphasize that it's different from accessibility, because it's much more a standard, and reasonable accommodation is much more some
someone rights, individual rights in certain cases. And in Hungary, we are trying to push the implementation of this in these instruments, because the Equal Treatment Authority used this reasonable accommodation in their rulings, although it's not in the not in their legislation. So we are lobbying to change this, not just the Equal Treatment Act, but also the Disability Act and the equal access, what I just said in before, equal access to buildings and mobile services and so on. We would like to shift towards the reasonable accommodation in the future. And there is an interlink between reasonable accommodation and Article 12. A general comment says it's a tool for exercising its capacity to act of a person with disability. We had a case, Bújdosó and 5 others, who didn't have a right to vote according to Hungarian fundamental law, and they won. So the Hungarian fundamental law had to be changed and provide right to vote those who are under guardianship, limited capacity to act, or restricted capacity to act. And one of the two, in the decision, it said that they have to use, a Hungarian state has to use reasonable accommodation as a tool to provide the right, the access, and to ensure the exercising of right to vote. Like if you need, for example, if a person needs a personal assistant to vote, this assistant can go into the box helping them to vote, although it's against, legally speaking, the right to right to vote in secret. And general comment number 6 also emphasizes the interlinkage between the reasonable accommodation and Article 12. The difference between the two instruments, and in Article 12 there is no limit on the obligation, and in reasonable accommodation, the duty bearer can prove that the adjustment or the modification should impose an undue burden, an inappropriate burden on it. So it's much more individual cases, but in legal capacity you have a total obligation to provide. And so Article 2, legal capacity, it's in the equal capacity in Hungary in the private law. We had a long-running way, because in 2009 there was a very good starting how to change the legal capacity regarding people with disability, but in the new civil code in 2013 didn't make the step forward. So the Ombudsman sent a request to the Constitutional Court to change the civil code, but the Constitutional Court decided that Article 5 and the Article 12 of the Convention cannot be interpreted in a way that as substitute decision making it's not allowed. And as you know, there is two way in the academia to treat to think about Article 12 and interpret Article 12. The Constitutional Court followed that one, that we need the substitute decision making. And the High Court in Hungary and the Supreme Court in Hungary also the same year interpreted the Article 12 of the CRPD, and they stated that it's not in having substitute decision making and giving guardian to people. It's not against not against the CRPD according to their views. We have a signature issue. I'm focusing on during the research as well, that many people with severe disabilities and cannot sign their official documents, and according to Hungarian regulation, they have to go to the notary, which is an extra, which causes extra problems to them, not just finally speaking, but it's not
they're not treated in the same dignity like the others. And the ministry response was that the protection of persons with disabilities is more important. So we are trying to change and saying that it can be solved with providing reasonable accommodation. And if they are not making any adjustments, it's kind of denial of reasonable accommodation, and it's a form of discrimination. And just quickly, under Article 19, in living independently and being living in the community, as I said, we signed the optional protocol of the CRPD. So we got an inquiry under Article 6 of the protocol. In 2016, the CRPD committee investigated Hungarian institutional living, and they gave a lot of recommendation in Hungary. Although there is a shift and the disability access that the big institutions, institutional living should be closed in a staffed way, it's still working on, and people are still living in an institutional settings, although they are living in smaller homes with 50 people with 50 inhabitants. And one of the main issues that children with disabilities has to live in institutions, and we signed it several forums that it's against not just the CRPD but the CRC. The social acts in Hungary provide several services, but they are institution-based, so they still have to go to the institution, and there is no community-based services and organizing a service ring, and it's against the CRPD requirements to live in independently and living in a community. And these services has to be accessible, but they are not. So one of the recommendations is social reform and community services operating a service ring. 24-hour support services with nationwide coverage is an absolutely must in Hungary, because it's kind of basis to live independently. And institutional living should be eliminated, but yeah, we agree it should provide some steps. And supported decision making and full capacity is also the way forward with reasonable accommodation. That's our new lobbying. And I would like to conclude with a sentence of one of our favorite colleagues and friends, who said that an infantilizing system, a question is not only whether the right exists, but also whether the disabled person has the opportunity to exercise that right. And it's quite moving, considering that he is not able to speak without any other instruments. And so I would like to leave it like here with his words. And if you have any questions, I'm very happy to hear it. I can't hear. Faleminderit Rosalia për prezantimin e detajuar që ju bë. Për sa i përket zbatimit të këtyre 3 koncepteve të Konventës për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara në Hungari. Kam kënaqësinë t'ia fjalën tani zonjës Tereza Bartova nga Republika Çeke dhe nga organizata QIP. Tereza, fjala për ju. Greetings, everyone. Let me just please open the presentation. Okay, just a second, sorry. Okay, so thank you for the introduction. My name is Tereza Bartova, and I would like to thank you for this opportunity to be here and share with you our knowledge and information. I'm going to present the findings of our research on recognition before the law of persons with disabilities in the Czech Republic. But first, let me just briefly introduce our organization. So the QIP mission is based on conviction that every person is a citizen
and has the right to choose where, with whom, and how to live. And we advocate for people's right to independence and mutual support, right to equal recognition before the law and non-discrimination. So just to shortly introduce the situation in the Czech Republic. The Czech Republic signed and ratified the CRPD already in 2009. And as we all know, the Article 12 of the CRPD promotes the complete abolishment of any restrictions on legal capacity. The new civil code, which is in force since 2014, was inspired by the CRPD and has reformed the guardianship system. Most importantly, it abolished the plenary guardianship. Moreover, it incorporated some elements of supported decision-making as an alternative. The most progressive institute is the Agreement on Support in Decision-Making, the representation by a household member, and the guardianship without any restrictions on legal capacity. However, despite this significant process, the Czech Republic still recognizes partial deprivation of legal capacity. Moreover, specific provisions provide for a possibility to restrict someone's legal capacity in areas such as right to marry, parental rights, right to vote, or provide informed consent with medical treatment. So the first significant challenge we see is the fact that in practice, the dominant way of thinking is still in terms of previous legislation and the medical model. There is a lack of understanding of how to use the new tools in the judicial and social system. And the result is that courts still opt for extensive restrictions of legal capacity. According to the latest available data, there are more than 35,000 people with restricted legal capacity to some extent. On the other hand, the most frequently used institute of supported decision-making is guardianship without restrictions on legal capacity, which was already applied in 5,572 cases. Another new institute, the Agreement on Support in Decision-Making, is unfortunately almost not used at all. Courts issued only 155 approving decisions. And discussions showed that the reason for minimal use is the absence of persons willing to perform the function of supporter, and the general public and even professionals' ignorance of this institute. Another huge challenge to the equal recognition before the law is the lack of effective guardian control. As I said, currently there are more than 35,000 people who have a guardian. The main control is the control by courts. It's based on brief annual reports and obligatory court approval of the important decisions, such as financial matters and personal integrity. While this regulation might seem precise and generally in compliance with the CRPD, the practice is different. In reality, the courts are not effective in finding whether are the obligations of guardians followed. And this situation is combined with a poor awareness of the obligations to focus on concerned persons' will and preferences rather than the best interest principle, and also with a general lack of community-based support services. This ineffectiveness becomes problematic, especially in decisions regarding the concerned person's way of living, housing, and personal integrity. So indeed, the right to full legal capacity is pivotal also for other rights, such as the right to live independently and be included in the community. People with restricted legal capacity often do not have the freedom to choose on equal basis with others, with whom and where to live, because to exercise this right, they need their decisions to be respected. Also in the Czech Republic, the right to live independently remains unfulfilled. Social care services are still mostly provided in segregated institutional settings,
regardless of the concerned people preferences and wishes. People with disabilities are still forcefully detained in social care homes, which is based on the provisions allowing for so-called social detentions or psychiatric hospitals. And such involuntary treatment and institutionalization may be also concluded by the guardian. And in such a case, the law considers the psychiatric institutionalization as voluntary. To illustrate this situation in data, about 12,000 adults are living in institutions for persons with disabilities. More than 20,000 people live in homes for special arrangements, and another 37,000 people live in institutions for elderly people. Only 520 persons with disabilities live in community-based provisions. Comprehensive data on children with disabilities living in institutions are not available. However, according to the LUMUS NGO, there are more than 400 children in institutions who have some form of disability. So to conclude, as follows from our research, the supported decision-making mechanism are not used insufficiently. We have these mechanisms enshrined in the domestic law, but they are just not used as they could be. The main reason is the lack of information among the key actors, such as courts, relatives, family members, and other possible supporters. There is a lack of information concerning less restrictive provisions, but also lack of information about the responsibilities, powers, and available protection for the both supporters and supported persons. We believe that better informed key actors might be enough to improve the current situation in many cases. However, we come across the fact that while we know what would be needed, no entity can provide it. That's why we would like to open the discussion about the possibility of setting up an institute for decision-making support that would be responsible for spreading information, providing training, consultations, and other necessary support. We also want to recommend more effective protection of people with intellectual and psychosocial disabilities, their supporters, family members, as well as guardians. This protection might take various forms, including better access to information, consultations, supervision, but also setting clear mechanisms for problematic situations, such as conflicts of interest or non-effective communication. We believe that these recommendations have the potential to move the current practice towards a more accurate response to the individual needs of people with disabilities and ultimately to the fulfillment of their rights. So thank you very much for your attention, and of course, if you have any questions, I'm here to answer them. Teresa, shumë faleminderit për prezantimin tuaj. Kam kënaqësinë t'ia fjalën Siditës nga ADRF-ja. Sidita do të sjellë eksperiencën e Shqipërisë. Sidita. Përshëndetje gjithëve. Unë do të flas në shqip, sigurisht. Dhe unë njësoj si gjithë kolegët e mi nga vendet pjesëmarrëse në këtë projekt, shpreh kënaqësinë që jam në këtë webinar të sotshëm. Është një temë vërtet shumë e rëndësishme për ADRF-n. Kemi qenë ndër pionerët e fillimit të çështjes. Besoj se nuk përkthimi është okay, besoj, ëh? Okay. Okay. Dhe kemi qenë ndër
po themin e pionerët, jo ndër, po pionerët e iniciativave që kanë të bëjnë pikërisht me ndryshimin e kuadrit ligjor, heqjen e kujdestarisë ligjore dhe aplikimin e nenit 12 të Konventës për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Prandaj kënaqësia e pjesëmarrjes është e dyfisht. Më lejoni që të ndaj me ju slajdet e PowerPoint-it. Po. Atëherë, sikur se u shpjegua, projekti konsiston në një bashkëpunim, është me të vërtetë unik, është me të vërtetë i veçantë, sepse konsiston në një bashkëpunim në 4 vende të ndryshme dhe dëgjoj nga kolegët e mi që ka pasur goxha avancime, edhe pse çështja nuk është aty ku duhet, patjetër me nenin 12 të gjithë kanë hasur problemet, domethënë akoma nuk ka një sistem në botë i cili po themi një vend i cili ta ketë në fakt të jetë i përputhur komplet me nenin 12 të CRPD-s, ka sisteme që i afrohen, po themi Kanadaja, Australia, po vende të tilla, por gjithsesi mbeten jo në përputhje të plot me atë çfarë kërkohet nga CRPD-ja, nga konventa për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Nisur nga kjo dhe nga sfidat kompleksiteti që paraqet kjo çështje dhe duke pasur gjithë po themin e mirë kuptimin e zgjatjes temase në kohë të reformave që duhet të ndërmerreshin shumë kohë më përpara që kur u ratifikua konventa në Shqipëri, ne u nisëm që të bënim pikërisht disa raporte për të parë se cila është situata në këto vende, por jo vetëm të paraqisnim situatën, të pasqyronim atë çfarë po ndodh me shtetet post konventës, pra pas ratifikimit, por donim edhe të merrnim me eksperiencë nga njëri tjetri, të shihnim se ku kanë përparuar disa shtete të cilat për shkak të shkuarës tonë janë deri diku të ngjashëm me Shqipërinë, por janë anëtare po themi në Bashkimin Evropian dhe kanë pasur ato avancimet e veta, por donim të shihnim pikërisht edhe ndryshimet, të mësonim nga njëri tjetri ku janë problemet, ku janë sfidat, pse diçka funksionoi, pse nuk funksionoi, për shembull në Çeki shohim që ka disa avancime dhe na vjen mirë që shohim për shembull ndryshimet që janë bërë në kodin civil, nga ana tjetër Hungaria mbase nuk ka pasur po themi ne avancim të rregullimit të ligjor aq sa duhet, edhe pse shumë çështje në Strasburg kanë shkuar pikërisht kundër shtetit të Hungarisë. Në Shqipëri, në fakt, situata mbetet pak a shumë e njëjtë. Unë do të flas më pas për gjetjet kryesore të raportit dhe po dëgjoja statistikat me shumë dëshirë. Unë nuk kam përgatitur statistika për arsyen e thjeshtë sepse nuk ka statistika në lidhje me numrin e personave të cilëve i është hequr zotësia për të vepruar në Shqipëri. Gjithë njohim shifrat të realitetin në Shqipëri sa i përket numrit personave me aftësi të kufizuar, në skemat caktuara, por kur vjen çështja tek heqja e zotësisë për të vepruar, edhe po shkoven institucione e mbyllura, siç janë ato që quhen spitale psikiatrike, institucionet e mbyllura të shëndetit, të trajtimit të shëndetit mendor, nuk t'japin shpeshherë statistika, edhe pse duhet ta mbajnë, edhe pse ligji për shëndetin mendor kërkon që në rastet kur është hequr zotësia për të vepruar, duhet kjo konfirmuar me vendim gjykate etj. Sërish kemi gjetur shpeshherë gjatë monitorimeve të kryera mangësi të theksuara serioze në lidhje me ofrimin e informacionit sa i përket zotësisë për të vepruar. Gëzohem kur dëgjoj që ka vullnet politik nga zëvendësministria, edhe me të vërtet ka vullnet politik, këtë e shohim me 2 shembuj konkret, me ligjin për përfshirjen dhe aksesueshmërinë dhe me planin e veprimit kombëtar për personat me aftësi të kufizuara, por sigurisht mbyllet këtu tek dëshira, vullneti politik dhe me zbatimin më pas nuk është bërë mjaftueshëm. Dhe sigurisht që kjo është një nga fushat në fakt ku Shqipëria po themi ne në fushën e aftësisë kufizuar ose më saktë mbrojtjes së drejtave të personave me aftësi të kufizuara ka hasur po themi ne zhvillimin më të ngadalt, progresin më të pakët, më të vogël. Tani unë do të them 2 fjalë për metodologjinë e raportit që është ndjekur për hartimin e raportit, shumë shkurt patjetër. Kjo vlen për të gjitha vendet.
Në nivel kombëtar kemi shqyrtuar gjithë legjislacionin kombëtar i cili lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë me zotësinë juridike për të vepruar dhe me zotësinë juridike me kapacitetin ligjor, do ta them që më vonë që edhe u tha nga kolegët e mi që janë dy koncepte që konventa tashmë i ka futur në një të vetëm, dhe gjithashtu janë shqyrtuar, analizuar dokumentet në nivel ndërkombëtar që është kuptohet baza konventa për drejtat e personave me aftësi të kufizuara dhe komentet e përgjithshme për nenet e konventës, sidomos nenin e mos diskriminimit, nenin 5 dhe nenin 12 për vendimarrjen e mbështetur, kemi komente të përgjithshme, të cilat na sqarojnë, na udhëzojnë në mënyrë më të detajuar se si shtetet që kanë ratifikuar këtë konvent duhet ta implementojnë, po themi ne, zbatojnë atë. Njëkohësisht kemi shqyrtuar edhe disa vendime të gjykatave dhe kemi intervistuar gjykatës dhe përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile, të cilët merren me çështje që kanë të bëjnë me heqjen e zotësisë për të vepruar. Ndërkohë që këto koncepte vazhdojnë të jenë të ndara, sikurse e tham konventa, unë po bëj thjesht një përmbledhje shumë të shkurtër me 2 fjali të asaj çfarë u tha nga kolegët. Fut të dyja këto koncepte ne i kemi të ndara në Shqipëri, kur lind fiton të drejtat, je person që ke të drejtë për të punuar, për të jetuar, për të gjitha drejtat e njeriut që ekzistojnë, por për të gëzuar dhe për të zbatuar këto të drejta ka 2 kushte. E para është mosha, duhet të mbushësh një moshë të caktuar, që është 18 vjeç, dhe me aftësi të kufizuar, do me thënë me zotësi juridike të kufizuar për të vepruar janë edhe fëmijët nga, po themi ne, adoleshentët nga mosha 16 deri në 18, dhe nga ana tjetër kemi edhe zotësinë, kapacitetin mendor, pra të dyja këto janë kushte në mënyrë që të ushtrohet e drejta. Dhe me të drejtë dëgjova kolegen nga Polonia e cila tha që shpeshherë është pengesë heqja e zotësisë për të vepruar në momentin kur nuk ke ose konsiderohesh nga sistemi i padrejtë ekzistues, nuk ke zotësinë për të vepruar, në qoftë se nuk ke zotësinë mendore, siç e quajmë ne, ose kapacitetin mendor, janë terma që përdoren në mënyrë të ndërveprojnë bashkë me njëri tjetrin dhe përdoren nganjëherë njësoj. Në kuptim të njëjtë, nuk mund të martohesh për shembull, ose nëse nuk ke zotësinë për të vepruar që të punosh, duhet marrësh leje nga kujdestari ligjor që të është caktuar. Tashmë kjo konsiderohet prej këtë pakës si një shkelje shumë e rëndë, shumë serioze e drejtave të njeriut, heqja e zotësisë juridike për të vepruar, konsiderohet si diskriminim, sepse prima facie në mënyrë krejt disproporcionale vuajnë personat me aftësi të kufizuara, sidomos mendore ose me probleme të shëndetit mendor nga heqja e zotësisë për të vepruar, dhe sigurisht që edhe Shqipëria është në shkelje të konventës në lidhje me, sidomos në lidhje me nenin 12, dhe edhe në raportin e fundit të përgatitur nga Komiteti për Drejtat e Personave me Aftësi të Kufizuar është tekstuar që masat e marra në drejtim të zbatimit të nenit 12 janë të vogla, janë të pamjaftueshme për të garantuar njohjen e barabartë para ligjit për personat me aftësi të kufizuara, sidomos mendore. Konventa nuk i shpreh në mënyrë të drejtë për drejtë që bëhet fjalë për persona me aftësi të kufizuara mendore, por është e nënkuptuar që në praktik ata që vuajnë më së shumti, që janë të diskriminuar për shkak të përkatësisë në grupim, janë personat me aftësi të kufizuara mendore ose me probleme të shëndetit mendor. Zgjidhja që ofron konventa është vendimarrja e mbështetur, pra të heqim dorë nga ato vendosjet automatike në nonkujdestari ligjore, ku personi vdes praktikisht para ligjit, nuk është në subjekt, dhe dhënia e mundësisë për të marrë vendime në mënyrë të mbështetur. Pra konventa pranon që gjithë kemi mundësinë për të marrë vendime, por vendimet duhet kemi mbështetjen e nevojshme të duhur, dhe çdo vlerësim që ka të bëjë me këtë mbështetje duhet bëhet vetëm me qëllimin që të jepet mbështetja e duhur dhe jo të hiqet zotësia dhe të caktohet kujdestar, sikurse ndodh edhe në shumë shtete. Bëj një vlerësim, këto vlerësimet nuk lejohen më. Është një shembull shumë i popullor që sillet gjithmonë, është ajo çështja e pjesës për të votuar. Pse nuk testojmë gjithë popullsinë për të votuar, në qoftë se duhet testojmë vetëm kategorinë e personave me aftësi të kufizuara mendore. Në qoftë se duam testojmë, hajde të testojmë gjithë popullsinë, po themi ne, që t'jemi sigurojmë kushte të barabarta. Pra që këtu në thelb është një çështje diskriminimi, dhe ndërkohë patjetër që është edhe një çështje
jetesës pavarur. Nëse një person nuk është i aftë që të zgjedhë me kë dhe ku dhe si do të jetojë, patjetër që kjo pamundson jetesën e pavarur. Pra nëse ja heqim zotësinë për të vepruar në mënyrë krejt natyrale, personat nuk mund të bëjnë një jetesë pavarur, sikurse kërkon neni 19 i konventës. Shqipëria ka ratifikuar konventën në vitin 2012, që nga ky vit janë ndërmarrë disa hapa shumë të rëndësishëm për përqasjen kryesisht të legjislacionit me konventën. Në lidhje me nenin 12, shumë pak kanë qenë masat e marrë dhe jo efektive, as pak efektive. Përmend këtu ligjin për përfshirjen dhe aksesueshmërinë dhe planin kombëtar të veprimit. Ligji për përfshirjen dhe aksesueshmërinë përmban në një nen të tij edhe konceptin e vendimarrjes mbështetur në përputhje të plotë me konventën, por nga ana tjetër kërkon që të miratohen me vendim të Këshillit të Ministrave format dhe procedurat e ofrimit të vendimarrjes së mbështetur. Pse them por nga ana tjetër? Dhe gjithashtu ka një parashikim që vjen në kundërshtim me konventën, që akoma përmendet interesi më i lartë, që është gjithë besoj se kolegët e sqaruan tash më shumë mirë që dëshirat dhe preferencat e personit janë ato që duhet udhëheqin procesin e vendimarrjes së mbështetur dhe jo interesi më i lartë i personit. Pra kemi një përkufizim shumë të mirë ç'është vendimarrja e mbështetur, por nga ana tjetër diku në një nen të caktuar në fakt flitet prapë për interesin më të lartë, pra që vendimarrja merret në bazë të duhet flas më ngadalë me sa duket për përkthimin. Vendimarrja merret në bazë të interesit më të lartë, çka e bën këtë ligj që të jetë jo në përputhje me konventet. Pra një nga rezultatet e këtij studimi është që edhe legjislacioni kombëtar, përveç kodeve kryesore, edhe në përpjekjet e tij më pozitive për t'u përshtatur me konventën, nuk ja ka dalë ashtu siç duhet. Gjithashtu, ky ligj, siç e thash, parashikon nxjerrjen e një akti nënligjor për vendimarrjen e mbështetur, çka në mendimin ton, perspektivën ton, nuk është as kjo në përputhje me atë çfarë është një parim shumë i mirë i ngulitur edhe në jurisprudencën shqiptare. Vendimarrja e mbështetur duhet konsiderohet si një çështje të drejtave të njerëzit, pra lidhet me njohjen e barabartë para ligjit, çka nënkupton që është një çështje e cila duhet rregullohet me ligj dhe të miratohet nga parlamenti, sikurse duhet të kenë mundësinë që të miratohen të gjitha ligjet që trajtojnë drejtat e njerëzit në vendin tonë, edhe kjo duhet konsiderohet si tillë dhe zgjidhja më e mirë është miratimi i një ligji. Kjo nuk vjen vetëm për arsye sepse është një çështje që mbron thelb të drejtat e një grupimi dhe duhet miratohet nga parlamenti dhe jo me VKM, jo me vendim të Këshillit të Ministrave, që t'i garantohet një fuqi më e lartë mbrojtëse, por edhe nga fakti që në mënyrë tradicionale çështja e zotësisë për të vepruar është zgjidhur nga Kodi Civil. Dhe mendojmë që në momentin që do të bëhet përqasja, përputhja e legjislacionit, ndryshimet duhen pasqyruar në atë kod fillimisht, dhe duke qenë se është një temë gjatë, komplekse, pra si do të ofrohet vendimarrja, si do të sigurohet preferenca e personit e tjerë, si do të përzgjidhen vendimarrësit ose bashkëvendimarrësit në mbështetje, kjo patjetër që nuk do të gjejë zgjedhje në kod, sepse është shumë e gjatë dhe shumë e komplikuar, por duhet rregulluar me një ligj të posaçëm. Pra kodi duhet ja delegojë një ligji dhe absolutisht jo një VKM-ja. Edhe plani kombëtar vumre gjatë analizës së legjislacionit përmbante dispozita të mira, pozitive në lidhje me zotësinë për të vepruar, parashikonte që qeveria do të kryente një studim për vendimarrjen e mbështetur, që të shihte ku jemi ne si vend në lidhje me vendimarrjen e mbështetur dhe çfarë hapash duhet të ndërmarrim në vazhdim për ta përqasur atë me konventën. Por në fakt kjo masë konkretisht, domethënë edhe një përmbledhje praktikave më të mira parashikohej në këtë plan, nuk u ndërmorën, akoma nuk janë, po themi ne, nuk janë ndërmarrë nga qeveria. Para hartimit të planit, në fakt është bërë një studim me mbështetjen e PNUD-it në lidhje me njohjen e barabartë para ligjit dhe jetesën e pavarur,
dhe ai na jep disa, po themi ne, hinte, disa pika kryesore, do me thënë në lidhje me ku qëndrojnë problemet dhe çfarë zgjidhjesh mund kemi, por në kuadrin e planit kombëtar, në cilin ka parashikime, nuk janë marrë masa. Kodi civil, kodi familjes, kodi procedurave civile në Shqipëri, të gjithë bartin nene parashikime të cilat në fakt validojnë gjithë procesin e vendosjes nën kujdestari ligjore të personave me aftësitë kufizuara. Pra është një sistem i cili është krejtësisht jo në përputhje me konventën. Nuk flasin për vendimarrjet mbështetur, nuk flasin për asnjë gjë e cila ka lidhje me nenin 12. Akoma po nuk shrënjosëm këtë idenë e të heqjes zotësisë për të vepruar vendosjes kujdestarit nga këto kode, nuk do të arrijmë asnjëherë që të implementojmë vendimarrjen e mbështetur apo mos heqjen e zotësisë për të vepruar. Dhe ka një tentativë për të bërë një vendim, siç e thash, sipas ligjit për aksesueshmëri në lidhje me llojin dhe format e vendimarrjes, por këto tentativa janë thjesht, po themi ne, zgjidhje shumë të këqija, zgjidhje negative, arnime në fakt të sistemit ton, të cilat në fakt nuk do të lejojnë që të rregullohet thelbi i çështjes, i cili mund të rregullohet vetëm në këto kode, të cilat patjetër që funksionojnë sipas sistemit vjetër romak dhe normalisht kanë mbetur të tilla, ashtu sikurse si relike, po themi ne, të cilat i ndodhen gjithandej në përbot, por që patjetër ne kemi ratifikuar konventën dhe duhet të ndërmarrim ndryshime. Akoma nuk dim që të ketë një, po themi ne, përpjekje serioze për të mbledhur një grup pune dhe për të parë se si duhet ndërhyrë në këto kode dhe për të drejtuar një ligj të ri i cili është në përputhje me konventën. Përveç kësaj, ka vështirësi në zbatimin e ligjeve dhe ashtu sikur se janë. Kjo çështja e heqjes zotësisë për të vepruar nuk është një çështje, po themi ne, akoma prioritare në praktikë. Është një, për shembull, gjatë procesit vu re që ka një qasje tërësisht mjekësore. Do me thënë, gjyqtarët kanë prirjen për të orientuar drejt vendimit që merr mjeku. Pra nëse mjeku thotë që X person ka një, po themi ne, inteligjencë prej 12-13 vjeçare, sepse fatkeqësisht këto teste shumë të vjetruara zbatohen akoma në Shqipëri, gjykatësi ka, do me thënë, ndjek mendimin e specialistit. Do me thënë, shpesh herë harron që është ai që vendos dhe shumë mirë mund të vendos, do me thënë, edhe në përputhje me frymën e konventës, edhe thotë që shiko se nuk do ta marr për bazë, do me thënë, këtë pjesë, apo do me thënë nuk e bën këtë gjë. Procesi është tërësisht një proces i orientuar drejt ekspertizës mjekësore në momentin që personi inicion procedurën, personi interesuar fillon procedurën për të hequr zotësinë dhe mund ta iniciojë kushdo këtë proces, futen loj patjetër ekspertizat mjekësore dhe në bazë të tyre vendoset se a do të ketë apo s'do të ketë zotësi juridike për të vepruar personi. Nuk ka asnjë dispozitë që lidhet me vendimarrjen e mbështetur dhe nuk ka asnjë mekanizëm të cilin mund ta shfrytëzojë, po themi ne, gjykatësi, do me thënë gjykatësi të vlerësoj, nuk ka mekanizëm në dorë për ta vlerësuar një diçka të tillë. Duhet të thënë edhe kjo, që ligjërisht përveç konventës që ka zbatim të drejt për drejt, por që në Shqipëri nuk zbatohet kjo pjesa, ka shumë probleme me këtë zbatimin e drejt për drejt të drejtës ndërkombëtare, besoj se është një çështje që njihet nga të gjitha, nuk ka një mekanizëm, po themi ne, të ligjeve kombëtare, të cilat mund ta lejonin. Megjithse ka, për shembull, personi ka një rol shumë të rëndësishëm, vetë personi, duhet marrë pjesë etj, ndodh shpeshherë që nuk është në një pozitë krejtësisht pasive, domethënë, dhe nuk merret parasysh opinioni në momentin që është marrë opinioni personit të mjekut apo i familjarit që kërkon heqjen e zotësisë, dhe në 99% rasteve familjari është ai që e bën, ose është një prind i cili është në një moshë, nuk ka arritur atë moshën e cila nuk e lejon më të kërkoj kujdestarinë, sepse këtu kemi një limit moshë në Shqipëri, por
është vllai motra për shkak që kërkojnë heqjen e kujdestarisë. Ne kemi hasur edhe raste patjetër abuzive ku është kërkuar për të marrë një pronë, për ta vendosur në një institucion etj. Patjetër që ky është edhe thelbi i këtij neni, domethënë, që shfrytëzimi, abuzimi që i bëhet personave me aftësi të kufizuara, apo nga ana tjetër edhe sjellja shumë paternaliste, kuptimi që fëmia im ose personi që un kam të afër nuk kupton fare dhe un do të marr përsipër që të gjitha problemet e jetës së tij edhe duhet të jem i njohur para ligjit. Ky është një mendim që në Shqipëri patjetër ekziston. Pra, e keqja na ka ardhur, si më thënë, edhe nga mungesa totale e kujdesit, por edhe nga kujdesi totalisht i tepruar ndaj personave me aftësi të kufizuara. Një tjetër, po themi ne, një tjetër konstatim nga ky raport, nga këto gjetje, është që personat që janë të përfshirë, që janë prokurori për shembull shumë pak merr pjesë në këto procedura, ka një mungesë interesimi totale, ose punojësi i shërbimeve sociale pranë bashkisë, i cili duhet përpilojë një dokument, një raport për treguar situatën socioekonomike të personit. Nuk marrin pjesë, nuk janë të interesuar për të marrë pjesë në proces, marrin pjesë shumë pak, çka na heq garancitë, në mënyrë të vazhdueshme i heq garancitë personit me aftësi të kufizuara për të mbrojtur në qoftë se është ai, si më thënë, subjekti kryesor, i cili po i hiqet zotësia për të vepruar. Prokurori nuk merr pjesë në shumë seanca nga ana tjetër, por duhet thënë edhe kjo që është një proces solemn, kërkohet që të ketë 3 gjykatë ose 3 gjyqtar kur vlerësojnë heqjen e zotësisë për të vepruar, por në fakt, edhe pse domethënë nga jurisprudenca dhe nga mënyra se si janë shkruar kodet, tregon që kjo është një heqje serioze, pra është një punë, është një diçka serioze kjo që po bëjmë, po i heqim dikujt zotësinë për të vepruar, pra ligjërisht kjo kuptohet, domethënë graviteti i kësaj çështjeje. Mënyra se si sillen në realitet ose në praktik të gjithë aktorët kryesor në fakt nuk përkon me atë çfarë ligji parashikon. Qoftë kjo edhe për arsyet e gabuara, pra për të qenë shumë protekcionist, sepse qoftë edhe kjo për arsyet e gabuara pse janë futur këto, po themi ne, garanci nga ligji, pra që personi duhet mbrohet, duhet ruhet nga abuzimi, prokurori është aty për të ruajtur procesin, gjyqtarët janë 3 që të merret një vendim sa më i drejtë. Asnjëri nuk ka diskutuar asnjëherë në Shqipëri faktin a është i drejtë në vetvete procesi i heqjes zotësisë për të vepruar. Të gjithë e mendojnë si një proces të duhur, të përshtatshëm, i cili ka mangësitë e veta. Për shembull, thonë që duhet rregulluar, po mirë, duhet rregullojmë këtë qasjen mjekësore, mund ta bëjmë çik më sociale, domethënë. Mund t'ja heqim jo krejtësisht, jo totalisht zotësinë për të vepruar, po të shohim mundësinë e heqjes së pjesshme, se na e lejon kodi, edhe pse në pjesën dërmuese të rasteve, për të mos thënë në 100% rasteve, ne vetëm një rast gjetëm në fakt gjatë raportit të heqjes së zotësisë për të vepruar të pjesshme, nuk ndodh, pra nuk ndodh që të hiqet zotësia për të vepruar pjesërisht, edhe pse ligji ja jep këtë, ose e heqin totalisht, ose e heqin në raste shumë të rralla pjesërisht. Kjo edhe sepse nuk ka pasur një interpretim të duhur të dispozitave. Pjesërisht, për shembull, po të pyes është gjyqtar të ndryshëm, kupton që kuptojnë gjëra të ndryshme. Dikush kupton atë në kohë dhe kryesisht këtë kuptonin, pra t'ja heqim në mënyrë pjesme do të thotë që t'ja heqim për 3 vjet, dhe më pas ta rivlerësojmë edhe një herë, por nuk ka në fakt mekanizmat ligjit për ta bërë këtë gjë, nuk kemi parashikimet mirëfillte. Dhe nga ana tjetër nuk ndonjëri edhe thotë që t'ja heqim për disa të drejta të caktuara, po mos t'ja heqim për të drejtat e tjera. Pra, që do t'ishte krejtësisht e pamundur, domethënë, se do t'i heqësh të drejtën për të, pra nuk ke zotësi për të vepruar për çështjet, nuk e di unë, pasurore, por mund të martohesh, mund të punosh, mund të votosh etj. Domethënë, disa e mendonin edhe kështu, ashtu siç është edhe në disa vende në fakt. Por askush asnjëherë nuk diskutoi që kjo është një çështje e padrejtë dhe që konventa thotë kështu, nuk e dinte asnjëri. Pra kjo ishte gjetja tjetër kryesore, që nuk kishte njohuri nga aktorët kryesor të asaj çfarë sjell në fakt KDP-ja, dhe është interesante sepse Shqipëria ka ratifikuar konventën pas një rezervë, domethënë pas një deklaratë, pas një rezervë, pas një
Kështu që kështu duhet ta zbatoj. Shpenzimet shpesh herë i vendosin personat, ajo që zbuluam është që shpenzimet janë të shpenzimet e ekspertizës mjekësore që kërkohet nga kodi, duhet patjetër që të paguhen dhe janë me të vërtetë shpesh herë të shtrenjta dhe këtu kemi të bëjmë edhe me proceset edhe me Strasburgun, edhe me rastet e Strasburgut, praktika jonë gjyqësore nuk është në përputhje as me standardet që ka vendosur Strasburgu. Edhe pse Strasburgu nuk e ka trajtuar në thelb çështjen e njohjes së barabartë para ligjit, e ka trajtuar në kontekstin e procesit pa rregull ligjor etj. Ka arritur në përfundimin gjithsesi edhe Strasburgu që nuk mund të ketë heqje absolute të drejtave të personave me aftësi të kufizuar atëherë sepse kanë një aftësi të kufizuar. Ka kërkuar një lloj vlerësimi që konventa nuk e pranon këtë lloj, po themi ne qasje që ka Strasburgu, po që gjithsesi është duke përparuar edhe Strasburgu duke shkuar, po themi ne drejt qasjes që kërkon konventa, edhe pse me hapa shumë të avashtë, ne edhe në përputhje me këto standardet më të ulta, po themi ne, jemi në mënyrë jemi jo në përputhje praktikisht, domethënë. Kemi një vlerësim absolut që në fillim i cili anullon të gjitha të drejtat e personit edhe mundësinë e tij për t'i gëzuar këto të drejta. Edhe në lidhje me votën, kushtetuta shqiptare parashikon që nëse nuk ke zotësi juridike për të vepruar, që besoj se është në shumë shtete, nuk mund të votosh praktikisht. Nëse me vendim gjykate të formës prerë, ty të është hequr zotësia për të vepruar. Në praktikë kjo nuk zbatohet, sepse nga që nuk mbajmë statistikat personave, nuk kemi në fakt një listë, edhe pse duhet ekzistonte një listë, duhet i çohej kjo lista noterëve, në mënyrë që ato të ndalonin veprimet që mund të kryheshin nga personat me aftësi të kufizuar, të cilët nuk kanë zotësi për të vepruar. Nuk ekziston kjo, edhe njësive të pushtetit vendor nuk zbatohet ashtu siç duhet, siç kërkohet, dhe kjo do me thënë në fakt kthehet në një favor, po themi ne, sepse personat në fakt që mund të shkojnë dhe nuk e di çfarë mekanizmi do të kenë në dorë qendrat e votimit që të ndalojnë një person për të votuar. Atëherë, të kalojmë te rekomandimet. Do t'i përmbledh në mënyrë të shkurtër. Dhe këto rekomandime, kur kam shkruar raportin, i kam shkruar me idenë që çfarë janë hapat konkrete, domethënë çfarë duhet vendit tonë, çfarë duhet shtetit, qeverisë shqiptare të bëj që ta çojë përpara, ta avancojë çështjen e njohjes barabartë para ligjit. Dhe sigurisht që mendja të shkon te krijimi një grupi pune së pari, domethënë. Dhe është shumë e rëndësishme që të caktohet një grup pune i cili ka ekspert shumë mirë ligjor shqiptar dhe ka ekspert ndërkombëtar të konventës, për të bindur, se po hasim vështirësi edhe për t'i bindur autoritetet shpeshherë që kjo është një gjë që thuhet në konvent. Personalisht kam pasur biseda me gjykatës kushtetuese, të cilët kanë vënë dyshim atë çfarë kërkon konventa. Për shembull, kur kam shkuar për të folur për nenin 12, më kanë thënë, "Je sigurt që përkthehet kështu? Je sigurt që nuk mund t'i heqim zotësinë për të vepruar?" Domethënë, e thot konventa këtë që nuk duhet ja heqim? Domethënë, shpesh herë e vën në dyshim këtë pjesë çfarë thot konventa dhe nuk shkojnë më shumë tek interpretimi, ose ne e dim që ka pasur edhe reagime negative ndaj nenit 12. Ne këtu jemi mbledhur mbase persona që e kuptojnë edhe që e kanë për zemër, por e vërteta është që shumë specialistë, sidomos nga psikiatria për shembull, janë vënë kundër nenit 12 shpeshherë me kriticizma, sigurisht të dalë nga një qasje kryesisht mjekësore, por që gjithsesi ka pasur kritika të forta ky nen, domethënë, E hapi I parë është krijimi I grupit punës dhe ky grup pune logjikisht do të analizonte dhe do të krijonte hapësirat e duhura ligjore, do të jepte rekomandimet se ku duhet ndërhyrë, çfarë duhet shohim, kodin civil, kodin e familjes, kodin e procedurës, kodin penal, ligje të cilat parashikojnë të gjitha dispozitat e zgjedhjes së për shembull funksionarëve në poste të ndryshme publike përmbajnë kushtin që personit ketë zotësi juridike për të vepruar, çka përjashton në mënyrë automatike të gjithë personat që nuk e kanë. E dyta është trajnimet, duhet ofrohen në
në mënyrë intensive trajnimet për profesionistët e fushave të ndryshme, duke përfshirë këtu jurisprudencën, duke përfshirë gjyqtarët, duke përfshirë juristët, avokatët, duke përfshirë psikolog, sociolog, punonjës social, pra çdo person i cili mund të jetë i përfshirë në fushë. Edhe pse jo, edhe komisionet që vlerësojnë personat me aftësi të kufizuara, do të ishte një trajnim, domethënë që të bëhej një punë paralele, një punë gjithë përfshirëse. Nuk ka kuptim që të mos ta di gjykatësit e ta di avokati, domethënë, duhet trajtuar të tërë në mënyrë paralele. Shfuqizimi i legjislacionit ekzistues do të ishte hapi, domethënë, i radhës, sepse kjo është një reformë, është një reformë shumë e madhe, kërkon jo vetëm reforma ligjore, kërkon komplet një shërnjosje të asaj çka dim ne si jurist, dhe është shumë e vështirë për një jurist që mëson që në vit të parë që personi mund mos ketë zotësi për të vepruar, dhe është e drejtë që të mos ketë, nëse nuk ka mbushur një moshë saktuar apo nuk ka një aftësi të kufizuar mendor, është shumë e drejtë, domethënë është e vështirë ta shërnjosësh këtë. Prandaj është shumë e rëndësishme që paralelisht bëhen trajnime bashkë me krijimin e grupeve të punës, të ndryshohen kurrikulat nëpër universitete, dhe më pas të vijë në mënyrë, po themi ne, graduale shfuqizimi i legjislacionit ekzistues për të shkuar drejt përputhshmërisë me konventën. Edhe tek ligji për aksesueshmërinë duhet hequr patjetër parashikimi që vendimet merren në bazë të interesit më të lartë të personit. Ky është një parashikim është për fëmijët kryesisht. Interesi më i lartë është një koncept që përdoret për fëmijët dhe siç e dim është shumë fyes për komunitetin e personave me aftësi të kufizuara adult, që nuk janë fëmijë, dhe rregullimin e vendimarrjes së mbështetur me një ligj të posaçëm, dhe jo me vendim të Këshillit të Ministrave, sikurse e sqarova. Ajo çka tjetër do të rekomandoja dhe që shoh që disa partnerë kanë zbatuar dhe që ja kam me të vërtet lakmi, janë zbatimi i projekteve pilot për vendimarrjen e mbështetur. E vërteta është që nëse dim që me sistemin e kujdestarisë ligjore ka pasur probleme dhe abuzime dhe shfrytëzime, akoma nuk e dim si funksionon sistemi i vendimarrjes së mbështetur. Akoma nuk e kemi provuar në praktik dhe ka sfidat e veta. Për shembull, dëgjova nga kolegja nga Çekia që tha që kemi probleme me caktimin e personave që do të mbështesin, dhe me sa di unë, me sa kam njohuri, edhe projektet pilot që po zbatohen në Australi për shembull, që janë nga më, po themi ne, progresivët, kanë pasur të njëjtin problem. Nuk ka persona që të marrin përsipër kaq shumë për jetën e një personi, të mos paguhen dhe t'i kushtojnë, do të jenë sërish familjarët, dyshoj, që do të jetë edhe kjo një problem vete, që a do të jenë për shembull asistentët personal, do të jenë vendimësit në vendimarrjen e mbështetur, duhet shohim konfliktet e interesit të mundshme. Një akt shumë përfaqësues, me thënë të drejtën, është ai i Irlandës, që ka përparuar goxha me këtë drejtim, kam përshtypjen ndër shtetet e vetme që kanë nxjerrë një akt posaçëm për vendimarrjen e mbështetur, është akt goxha progresiv dhe goxha shpresdhënës për të ardhmen, por nuk di që të ketë ndodhur diku tjetër. Në lidhje me lidhjen e kësaj të drejte me jetesën e pavarur, është shumë e rëndësishme që të ketë një plan gjithëpërfshirës për jetesën e pavarur. Ligji për përfshirjen dhe aksesueshmërinë gjithashtu parashikon nxjerrjen një akti nënligjor për jetesën e pavarur, për format, mënyrën e ofrimit të jetesës, sigurimin e jetesës për personat me aftësi të kufizuara, por në fakt mbetet shumë i cunguar për shkak të legjislacionit shumë të cunguar, shumë të shpërhapur, shumë të pamjaftueshëm. Mendoj që një plan që do të koordinonte gjithë copëzet e legjislacionit do të ishte me vend për të adresuar siç duhet jetesën e pavarur. Dhe krijimi i mekanizmave patjetër në nivel qendror dhe vendor. Mendoj që qendrat ekzistuese, institucionet ekzistuese në nivel qendror apo vendor nuk sigurojnë jetesë të pavarur, edhe pse kanë shumë, po themi ne, përgjegjësi në lidhje me jetesën e pavarur të personave me aftësi të kufizuara, në thelb nuk e kuptojnë frymën e jetesës së pavarur dhe nuk kanë mekanizmat e duhur në duart e tyre për të bërë diçka më shumë në lidhje me jetesën e pavarur.
Unë kaq kisha, nuk e adresova çështjen e diskriminimit të shumëfisht, megjithatë edhe kjo ka qenë një nga rekomandimet tona, që ka të bëjë pikërisht me ato që përmendi kolegja nga Polonia, kam përshtypjen që tha që një nga rekomandimet është përfshirja e diskriminimit të shumëfisht në legjislacion, edhe kjo është patjetër shumë e rëndësishme në kontekstin e adresimit të duhur të çështjeve të diskriminimit ndaj personave me aftësi të kufizuar në Shqipëri, por me sa dim ne është një draft duke u përgatitur për ligjin për diskriminimin, për mbrojtjen nga diskriminimi më saktë. Ligji po amendohet, pritet të amendohet dhe aty është përfshirë. Jemi siguruar që ky definicion të jeti përfshirë në mënyrë që të mbuloj sa më shumë sektor dhe të jap shumë më tepër mekanizma nduar personave me aftësi të kufizuar që vuajnë nga diskriminimi i shumëfisht. Unë kaq kisha, ju falenderoj për vëmendjen, falni nëse jam zgjatur një çik si shumë. Ju kërkoj ndjesë edhe për të folurën shumë shpejt nga një herë, po që më rëmben ajo e folura edhe nuk e kontrolloj pastaj dot veten. Anëri shumë ndjesë për kthysit shumë djerës edhe shumë faleminderit. Si dita falenderit, falenderoj përsëri Magdalenën, Rozalian, Terezën edhe Siditën për prezantimin e detajuar, të cilin na paraqitën. Pak a shumë të 4 shtete, të 4 partnerët rekomanduan në një linjë punën e ardhshme. Linja do të fokusohen në adaptimin e kuadrit ligjor, në fuqizimin e kapaciteteve, në zbatimin e praktikave të mira dhe në shkëmbimin e eksperiencave, kështu që kemi goxha punë për të bërë përpara. Unë në fakt do doja ta mbyllja aktivitetin sot. Ka vetëm 2 pyetje, po pyetjet që mendoj për të cilat pjesëmarrësit e kanë marrë përgjigjen e tyre gjatë prezantimeve tuaja. Megjithatë, ne do t'i drejtojmë të 2 pjesëmarrësve që kanë bërë pyetje dhe do i kthejmë përgjigje përmes emailit. Ndërkohë do doja t'ju vjen në dieni që prezantimet përsëri do ja dërgojmë me email, prezantimet nga të 4 shtetet. Po ishte shumë kënaqësi që ishim sot bashkë për të folur për këtë çështje të rëndësishme dhe do të vazhdojmë punën secili partner në vendin e vet dhe shpresoj që do të shihemi përsëri dhe në aktivitete të tjera të përbashkëta. Ju uroj një mbasdite të qetë dhe shumë faleminderit. Edhe neve faleminderit. Dëgjohemi. Faleminderit. Faleminderit. Thank you. Thank you. Thank you.